është vend ku bëhen projekte të mëdha. Mbase, më të mëdha që I bën njeriu, pasi e përfshin edhe gjithësinë. E pjesë e gjithë kësaj sipërmarrjeje në Agjencinë Hapësinore Amerikane NASA është edhe një kosovar. Jafer Rama nga Podojeva, I cili la vendlindjen për të studiuar në SBA, posa përfundoi shkollimin, arriti të realizoj ëndrrën e tij. E punësimi aty nuk doli të jetë shumë I vështirë për 24 vjeçarin. Shkova te websajti tyne faktikisht, edhe poshtë aty të ke engineer softwareik, dhe e që të janë e listojshin gjëra që ju vynë, aty të jep një loj problemi. Dhe ti dohesh tash mi ju kalzu se qysh kemi zjedhë mi e curin e problemit, cëllat janë mënyrat që kemi zjedhë, ju të regan aty në, unë kom me vendosë mi përdojë qëtë algoritëm. E momentin kur lajmi I madhi u kumtua, thot se nuk e harron kur. Kom marrë një telefonat, u kanë në prell 2017. Dhe është, o thonë, Gjafer Urime, kemi punu në ndërtesën e 33, NASA Goddard Space Flight Center. Puna që Rama e bën në NASA është gogja me pesh, pasi përfshin të dhëna të marra për gjithë tokën. Unë analizoj datat smundjeve që ndodhin të malarjes dhe smundjeve tjera. Dhe unë tani me algoritmin që I përpilej, jam gjendje mjë të regu se përqindjen se sa njerës kanë mu afektu prej këty një smundjeve. 24 vjeçari që jeton vetëm në Arlington të Virginias e ka familje në Kosovë të cilën e viziton kohë pas kohë. E për vendlindje, po e bën edhe një punë softuerike si kontribut vullnetar për Agjencinë e Statistikave dhe prezantimin e punës do ta bëjë në Amerikë.